Në këto ushtrim më kërko të gjej pikat e përbash këta të rejthit x në 4 or, plus y në 4 të barabart me 10 dhe drejtësës y i barabart me x minus 2. Fidhimisht, pa kaluar akuma të x-gjithja. Po sho, ekuacionin e rejthit dhe përbë një përsritje të vogër. E, ekuacionin një rejthit cili qëndrën e ti ka në originën e koordinatave, ka trajtë në x në 4 orë, plus y në 4 i barabart me reze në 4. Orë. Pra, duke parë këtë ekuacion retit, arrinë në përfundimin se rejzja është rënja e djetës. Tek zgjidhja. Ö, për të gjithër pikat e përbashkëta të këti rejtë dhe të kësaj drejtëzë, pove ekuacionin e rejtet dhe të drejtësës në një sistem. Dhe me metodë zëvëndësimi, po e zgjitë këtë sistem. Cila është ndryshorja që kam vendosur të zëvëndësoj? Marrë shtys nga ekuacionin drejtësës, ku me jeve të y, y barabart me x minus 2, dhe po zëvëndësoj të ekuacionin e rejtet, ndryshorën y dhe në vënd të y psilonit po vën x minus 2. Pra, dhe të kemi x në katëror plus y në katëror, pra në vënd të y kam x minus 2, të gjithi në katëror, i barabart me 0. Këtu, uh, kam kryrë viprimet dhe kam marë formën 2x në katëror minus 4x minus 6 i barabart me 0. Këtë kam bërë edhe një kalim tjetër, po më tej për nga ana praktike që mos kem veprime me numra të mëdhenj. Duke vërejtur se ë koeficienti para x-it në katror para x-it dhe koeficienti lirë është një numër çift, atëherë kam faktorizuar një dysh dhe në kllapa kam x në katror minus 2x minus 3 të gjithën të barabartë me 0. Pra, kjo shprehje këtu lart më bët 0 kur vet x në 4 or, minus 2x minus 3 më barazohet me 0. Kjo është një ekuacion i fuqisë dytë dhe si të tjilë po zgjith me dalorë. Vlerat x1, x2 janë minus minus vlera minus vlera e bës pra minus minus 2 shi që më delë 2 plus minus rënja katrore e dalore, që është b në katror, pra minus 2 i gjithi në katror, minus 4, që shumë koeficientin para x-it në katror një, që shumë koeficientin i lirë minus 3. E gjitha kjo të 2a, pra 2 her një, e barabart me 2. Një hapë më poshtë, uh, pra dy vlerat e x-it që pres të marrë janë x1 dhe x2. x1 që është 2 plus 4, sepse 4 është rënja e gjeshtë ndët jetës, dhe x2 që është 2 minus 4, të i për 2. Uh, Rëllimisht më del x i duke kryer vëpërimet më del i barabart me 3 dhe x dyshi më del i barabart me minus 1 përse cilin nga këto 2 x-a, por dhe y-onin për katës y-onin nga ku e gjithë, nga zëvëndësimi që kam bëru në fillim. Tani, vendos 3 në vend të x it to, dhe y-on një për këto x-3 më del i barabart me një. E njëj të gjë, për x-in të barabart me minus një, y 2 dy do të jetë minus një, minus 2 i barabart me minus 3. Pra, rrethi dhe drejtë të zathën më pritën në dy pika, në piken 3, 1, dhe në piken 1, minus 1, minus 3. Thishë sa për kujtes dhe një diskutim të vogël. Rrethi me drejtë të kur bëra asgjidhjen këtër nëse kjë dalohori, mua do me dilte i barabart me 0 dhe zgjidhje dhe me dilte vetëm një pik, atëherë dhe të thoja se rejthe është tangent me drejtëzën. Nëse dalori dhe me dilte negativ, atëherë nuk dhe të kishtë zgjidhje, nuk dhe të kishtë zgjidhje sistemi dhe redhimisht unë dhe të thoja se rejthi dhe drejtëza më ndollen në pozicionit e tila të cilat ata nuk priten kur me njëra titren, pra nuk existon pikë prerje. Në rastin ti më kanë dalë dy pikë prerje, pra rethi dhe drejtësa, drejtësa për dhe i sa ma pret rethi në dy pika, ajo më kalon brënda planit të rethit.